will cry out now. You'll never see what's hiding now, hiding out deep down. Yeah, yeah. I know, I've heard that they let you feel unsure. It's the only way to make friendships grow. But I'm too afraid now. Yeah, yeah. I've got my own. Oh, check, check, brother. Mirëse u gjej zonja dhe zotri. Mirëse u gjej vlezër dhe motra, fjerake dhe fjerak. Mirëse u gjej të rinje të reja, rinije mrekullueshme e fierit. Mirëse u gjej në këtë bashkim zemrash që ushton nga fieri anëmbash Shqipëris për fitoren e pandashme të sotjeles, fitoren më të fel, fitoren më të madhe, fitoren e fierit dhe gjithë shqiptarve. Dhe motra, shiu dhe pereqeti ti nuk e fshejnë dot dillin pas reve në sytë tuaj, nga zemrat tuaja, nga fytyrat tuaja shndrin energjia, energjia, forca, fuqia e bashkimit më masiv që ka njohur ndonjëherë fieri, e bashkimit më të madh që ka njërë do njërë Shqipëria, sepse 25 prilli, e djela e pas 3 ditve, nuk do tjetë e djela asë një partije, e asë një politikani, por do tjetë e djela e gjdo Shqiptari, e gjithë Shqiptare, e gjdo fjeraku, e gjithë fjerake, e djela e ndryshimit, duke votuar numrin. Cili numër? Cili numër? Fieri do të votoj numri 9. Fieri vuajtur, i përdosur, kjo qendër e jashtëzakonshme urbane në mes të asaj që duhet ishte kopshti më i gjelbruar i pasurisë shqiptare të mëzeqes. Që sa e erë kam ardhur këto 8 vite, në qytetin tuaj,
në shtëpit tuaja, në fshatrat tuaj, në sipërmarjet tuaja, në fermat tuaja, e dit pas dite, javë pas jave, muaj pas muaj, 8 vite me radhë, e kam parë dhe e kam djerë dhimbjen dhe vuajtjen, e dështimit, fitore pëndëshme, e pëndëshme, sepse 8 vite dështime ju kanë ardhur në majtë të hundës, ju kanë tropitur zemrat e plagosura nga largimi rinis, tek via këtu, shia në fytyrat e çdo të riu e të reje, në fytyrat e prindërve tuaj, o rinie mrekullueshme fierit, gëzimin dhe besimin, tek fitoria që po vjen, po pashë dhe lot, pashë dhe lot, nuk e di, a janë lot gëzimi. Gëzimi, a janë lot gëzimi o vajzere, apo janë lotet e vuajtjeve që kujtonë për 8 vitet e kaluara. Në qofë se është kjo e dyta, fshi lotet se të djelen po vjen ndryshimi. Qytet nuk është i ati që për 8 vite nuk bërja zgjë, i ati që rënoj pensionistët, shkatroj arsimin, largoj fjerakët, largoj të ri dhe trija tona, të fejuarit dhe të fejuarit ndau, ndau familjet mes, qyteti me emigracionin më të madhë në Shqipëri, nuk i takon Edi Ramës, oligarkve dhe bandave ti. Ky është fieri i fjerakve, është fieri juaj, dhe të djelen do të merni atë që ju takon me votën tuaj për numrin, për numrin, për numrin, nën për ndryshim, nën për cjellë për sëri, ekonominë e zhvilluar, arsimin për një nga qytetet dhe qytetarët, mërësim dashës Shqipëris për të ngretur në pjedestal vlerat e vërteta. Të familjes, të mirësis, të pozitivitetit, të punës që karakterizojnë komunitetet e mrekullueshme të fierit, të gjithë bashkë, në një bashkëtes perfekte dhe harmonike, duke nderuar djersën e ballit, punën tuaj, do të rikthejmë gëzimin e zemrat e prindërve tanë, buzëqeshjen në fytyrat e fëmijëve tanë. Që janë derdhur si uj gjanicës për vuajtjet e 8 viteve, për naftën që ju vetëm nuk u lirua po u përme e shtrenta në bot, për të vetë vrarët nga faturat e energjis, për të vetë minë pjesë të kombit shqiptar ku fermerët nuk marin subvencione dhe ju kalpen prodhimet, për vuajtjet e naftëtarve, nënave, bashkëshorteve tyre, për dhimbjen e patregueshme të sipërmarrësve të vegjël e të mesëm dhe sipërmarrësve të mëdhej të fierit, teksa detyroheshin të largonin nga puna prindrit fjerak e të zbrazënin tavolinat dhe fëmijëve tyre, për t'i dhënë fund një herë e mirë njeriu që 8 vite s'bëri asgjë e sot ka guximin të rokas për sëri në portat e fielit. Fi
Shqipëria ka mbyllur portat keqes. Fija ka hapur zemrën ndryshimit, ndryshimit me vota për numrin. Yeah! Ditën e diel për të ardhmen e fëmijëve tan. Numrin. Yeah! Për subvencionet për femërat e muzeqes. Për ta kthyer me të vërtet gjelbrimin e muzeqes në pasuri për ta dhe për të gjithë femërat dhe për agrobiznesin, për qytetet tona. Votoni numrin. Yeah! Për të shliruar pensionistët nga ankthi i numrimit qindarkave të fundit, pasi paguajnë faturat e energjisë, pasi paguajnë ilaçet e kripura, për t'ju dhënë bashkë me pensionet e rritura dinjitetin që meritojnë vendin e tyre në krye të sofrës e të shoqërisë. Votoni numrin. Për t'ju dhënë mundësi rinisë fjerake, rinisë mrekullueshme të këtij qyteti, të këtij qarku, që zemrat e tyre, mendjet e tyre, ëndrat e tyre të rrahin bashk e afër me ato të prindërve të tyre për të mbyllur plagën e migracionit dhe për të sjell këtu në Fier Europën investimet europiane, vende pune të reja, paga më të mira, siguri për jetën, siguri për të ardhmen, për të hapur rrugën europiane të Shqipërisë. Ditën e diel, votoni numrin. Yeah! Votojmë numrin. Cili yeah! numër? Yeah! Po. Dhe kështu do të ndodhë. Shqipëria është në këmbë. Nga Saranda në Tropoj, nga Konispoli në Vermosh, nga Fieri në Korçë, nga zemra e Shqipërisë në skajet më të lakta, buqet, thirrje për ndryshim, për fitore. Në vend që të ndalë marifetet e fundit dhe shit blerën e votës, ai që për 8 vite s'bëri asgjë, mundohet tani të fajsoj këdo, por nuk ka për t'ja dalë, edhe ai vetë e di se me 25 prill është i humbur. A i dhe një grusht njerëzish janë të humbur, sepse me 25 prill shqiptarët janë bashkuar të gjithë pa dallime rreth të vetë mes mundësi për të ardhmen e tyre, për mirëqenien e tyre, për ekonominë e tyre, për dinjitetin e tyre. Shqiptarët e kanë ngritur kokën, janë të drejtë, të fortë, krenar, të vendosur, të djelen të gjithë bashkë. Votojmë numrin. Bashkë për ndryshim. Bashkë për Shqipërinë Europiane. Bashkë për Fierin e zhvilluar. Bashkë për t'i fshirë një herë e mirë lotët e trishtimit nga sytë e nënave dhe motrave fjerake. Bashkë për të mundësuar që pasurit e jashtëzakonshme, të nëndeshme, e të mbideshme, të Fierit, të kthehen në mirëqenie për Fierin, për fjerakët, për familjet tuaja, për familjet tuaj, për Shqipërinë si gjithë Europa. Ndaj, e dini se qeveria që do të dalë nga kjo votë, do tjetë qeveria juaj, e çdo fjerake, e çdo fjeraku, e çdo shqiptare, e çdo shqiptari, dhe në veçanti e juaja, rini e Fierit e Shqipërisë. Numrimi i mbrapsht ka nisur nga Fieri. Ka nisur nga çdo qytet, nga çdo fshat, nga çdo zemër, nga çdo vatër. 3 ditë na ndajnë nga pjesëmarrja më masive popullore ndonjëherë, në zgjedhjet më të rëndësishme ndonjëherë,
sepse është pytja më e rëndësishme të cilës do t'i përgjigjemi me vot. Edhe 4 vite të tila, si këto 8 që kaluam, apo ndryshim, bashkë për ndryshim, bashkë për ndryshim, votoni numrin, votoni numrin, Fieri fiton, Shqipëria fiton, Zoti e bekoft Fierin, Zoti e bekoft Shqipërin, fitore! Only way to make friendships grow, but I'm too afraid now.